Por boshtin rrugës ose po gote gote ne nuk mundem me përshku gjitha sot. Po un po jo thon disa shembuj, ka organizata private publike sot që personin që ka punuar në ushtrinë jugoslave deri në 98 po konkurrojnë në punë, ai pranohet dhe nuk pranohen ushtarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Sot në administratën shtetënore tonën të kontrollon nga qeveria. Nëse njerëzit, njerëzit që deri në 98-ën kanë qenë pjesëtar të sigurimit të ushtrisë serbe, ata punësohen në ditët e sotme, më herët pa kohë, kurse pjesëtar të ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk merren. Domthonë është një frym, është një koncept që dikush e instalon dhe ne nuk kem mundësi sot me shpalos gjithë ato, po dihet mirëfillje që në mënyrë inteligjente, bloku serborës është i pashmangshëm në vendin tonë dhe sigurisht se ka ardhur momenti që do të ballafaqohemi në mënyrë inteligjente me ta dhe unë besoj që do të fitojmë edhe mbi këtë të keqe. Pse? Prej ka ky besim, prej ka ky optimizëm, zotëri? Sepse jam njëri nga ata që ditë e natë punoj për vendin tim. Nuk mbetet asgjë. Nëse është mundësi me vrejt, me pa, edhe mës me bo. Ka plët njerë që punojnë njërë strukturume, njërë të orkestrume për mës me lejue qasje blokët sërbërës në hapsira të una, jo vetëm në Kosovë. A ka qasje kjo blokë sërbërës në maja të pushtetit edhe të administratës në Kosovë? Nuk do të flasë ma te për këtë punë, por unë jemi sigur që na jemi në rrugë të mirë, rrugë drejtë, është bloku i Smirës, i prim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që tani ka mundësi dhe potencial, ata kanë mundësi dhe potencial të bëjnë luftën, kurse ne mundemi me qenë përkrahtyne, edhe do të jemi përkrahtyne. Po flasim për luftë hibrides, besoj që mo ka mundësi për nëjë luftë tjetër. Vetëm për luftë inteligente, për luftë hibrides, si që për e që unë një. Edhe, për arsua pëse po është troj pytin është që e kemi një kryeministër që besa dhe një presidente që vazhdimisht flasin që ka rrezik për konflikt prapë, që ka rrezik për luft prapë edhe kryesisht thirrën në incidentin e Banjskës 24 shtatorit. A duhet me ju frigu Serbis që hinë prapë, sotri Mustafa? Jo. Serbia është instrument e Rusisë në Balkanë. Dhe mund të shkaktoj probleme. Mirë, por ne vendosmërinë e kemi deri në nivelin e duhur dhe besimin e kemi në instrumentet e NATO-s, të prira nga Shtetet e Bashkuara të Kosovës, do të kemi kaftyre deri në fund. E dim se ka vështërsi, po ka vështërsi në gjithë botën, edhe tek ne ka vështërsi, po na jemi vendosur që ta fitojmë këtë luftë dhe do ta fitojmë. Unë jam i sigurt që fejat mira, shpejt, për ditë më shumë do të vrejmi. Banjska është incident për i cilit i zhdo është mumush mena, apo i zhdo është edhe matutje me kultivu që të raport që e kemi edhe me këfurin, edhe qasin që e kemi edhe ndaj FSK-s, edhe se jo dhe ndaj UÇK-s, më thëmi. Është Banjska, që si që për thënë jo. Nuk është me vogla zonja një spionë rusë para sa dite, ose dy njerëzve tjerë të involvuam në bijan sërbe. Nuk janë edhe këto pak, sepse nga këto është këndë